Edhepse u regjistruan 25 raste të reja me koronavirus në 24 orët e fundit, Ministre e Shëndetësisë Ogerta Manastiriu bëri publik vendimin e Komitetit Teknik të Ekspertëve për të rihapur qerdhet dhe kopshtet me 1 qershor. Të gjithë institucionëve që do të presin të miturit i është dërguar protokolli i masave dhe rregullave strikte që duhet të ndjekin. Strategjia e hapjes do të vijojë sipas fazave që ne kemi vendosur, do të vijojë me hapjen e qerdheve dhe kopshteve nga data 1 qershor, ku protokolli për sa i përket masave të sigurisë është miratuar dhe është shpërndar për t'u përgatitur për datën 1 qershor. Faza e dytë e rihapjes sipas Ministerisë do të vijojë me sezonin turistik, ndërsa kërkojnë nga struktura shëndetësore vëmendje maksimale. Do të vijojmë që të kemi edhe hapjen tjetër për sa i përket sezonit turistik, dhe sezonit turistik gjithashtu parashikon që të ketë protokolle sigurie në funksion të mbrojtjes dhe vetë mbrojtjes që duhet të bëjmë. Duhet të kemi parasysh diçka që sot më shumë se kur kërkohet një vetdije qytetare dhe nga sjellja individuale do të varet edhe kufizimi që neve do t'i bëjmë për hapjes së këtij virusi. Edhe puna nga strukturat tona të terrenit duhet të intensifikohet. Vendimet e mëtejshme nga Komiteti Teknik i Ekspertëve do të merren mbi baza ditore dhe dyjavore.